Sigurimi nga aksidentet për punojësit Në përputhje me parashikimet e kushteve të përgjithshme dhe tabeles e përfitimeve pjese e kontratës si edhe përsaktimeve në policën e sigurimit, Shoqëria e sigurimeve Sigal unika Grup Austria, SHA, me se li qëndrore në adresën Bulevardi Zoguipar, nëmër një Tiran, këtu më poshtë do të quetë siguruesi, do të paguaj përfitim për shkak të paftësisë, apo humbje së jetës të personit të siguruar të specifikuar në policën e sigurimit që mund të rezultoj si pasoj e një aksidenti dhe shpenzimet e trajtimit mjekësor që beti do mëzdoshëm për shkak të aksidentit të ndodhur gjatë periudës së sigurimit të treguar në policë dhe për të cilën ky sigurim është i vlefshëm gjatë ushtrimit të veprimtarisë profesionale të treguar në policën e sigurimit, të veprimtarive që nuk kanë karakter profesional. Qfar mu Përfitimet nga kjo sigurim përsektojnë në policë dhe ose në shtojcat e saj. Përfitimi në rast humbje jete. Nëse gjatë periudës që kjo policë është në fuqi, i siguruari i pëson dëmtim trupor aksidental me pasoj humbje në jetës, siguruesi me marjen dhe miratimin e provave të nevojshme, do t'i paguaj përfituesit vlerën e përfitimit të barabart me 100% të shumës të sigurimit të përsektuar në polisën e sigurimit. Përfitimi në ras pa aftësie të përershme. Nëse gjatë periudës që kjo polisë është në fuqi, i siguruari pëson dëmtim trupor aksidental me pasoj pa aftësin e përershme të plot ose të pjetëshme të përshkruara në tabelën e përfitimeve, atër e siguruesi me marjen dhe miratimin e provave të nevojshme do të paguaj shumën për kanëse të përfitimit si pas tabelës së përfitimeve. Në rast të paftësisë përreshme jo të tregua në tabel, përfitimi përcaktoj duke pantur parasysh shkallën e humbje së aftësive normale fizike dhe mendore të të siguruarit pavarësisht nga profesioni i ti. Përfitimi në rast pa të përkohshme. Nëse gjatë periudës që kjo policë është në fuqi, i siguruar i pëson dëmtim trupor aksidental me pasoj pa aftësin e përkokshme, sigurua me marjen dhe miratim në provave të nevojshme do të pagua një përfitim të logaritur mbi bazën e vlerës e shpërblimit ditor të përcaktuar në policën e sigurimit a dhe ditët e pa aftësis përkokshme. Përfitimi për pa aftësit përkokshme logaritet për një periud maksimale prej 180 ditë pune dhe përfshiet në vlerën e përfitimit që do të logaritet në rast të vdekje apo pa e përhershme. Përfitimi për pa aftësit për kokshme do të paguat i plot nëse i siguruari nuk mund të ushtroj plotësisht veprimtarin profesionale të treguar në policën e sigurimit ose 50% në rase i siguruari mund të ushtroj pjesërisht veprimtarin profesionale të treguar në policën e sigurimit. Vlerat e paguara për pa aftësit për kokshme, apo të përershme do të inkuadrojnë në vlerën e përfitimit në rast humbje jetë. Qfar nuk mbulohet? Siguruesi nuk do nëmbuloj humbjen e jetës, pa aftësin për puna apo dëmtime trupore të të siguruarit që janë rjedhoj direkte ose indirekte e luftës, pushtimit, veprimeve të armikut të jashtëm, armiqësive, luftimeve, pavarësish nëse është shpalu luft ose jo, luftës civile, a rebelimit, a revolucionit, a revoltës, kryengritjes, ose masat për qëtsimin e tyre. Për zhvendosjes e tokës, shpërthimeve vulkanike, tërmetit, katastrofave naturore. Qëndrimit në zona klimaterike të rezikshme ose pjesmarjes në ekspedita për qëllime shkencore ose për qëllime të tjera. Praktikimit nga ana e të siguruarit të veprimtarive profesionale sportive, gara apo stërvitore, të cilat nuk janë deklaruar si profesione pjesmarje se të sigururit në gara apo konkurime sportive të mjetit motorik apo lundrues, qov drejtues, pjestari i ekuipashit apo pasajer. Përdorimi të një mjeti fluturimi me ose pa motor, qov drejtues apo antar i ekuipashit të ti. Të gjitha lojeve të sëmundjeve. Përdorimi të alkolit në ndikimin e ti ose në gjendje të deur, përdorimi të drogës apo substancave halucinative, apo abuzimit me substanca kimike, ilace ose droga. Përkejsimet të shëndetit për shkakt të trajtimeve mjekësore, terapive, injekcioneve, ndërhyrjeve kyrurgikale, kurimit apo kontroleve për pasoja që nuk janë shkaktuar nga aksidentet. Vetvrasjes ose tentatives për vetvrasje, ose akteve të kryera me dashje apo të tentuara nga e siguruari edhe nëse personi nuk është i përgjeshëm, në momentin e ndodhje së aktit. Dëmtimeve të shkaktuara vetë vetës edhe nëse personi nuk është i përgjeshëm në momentin e ndodhje së aktit. Ekspozimit në të gjitha lojeve të radiacionit pavarsisht nga origjina e shkaktimit të tyre. Aksidenteve apo sëmundjeve të ndodhura shkaktuara për para ditës së filimit të mbulimit në sigurim. Ndikimit të problemeve mendore apo zdo loj defekti fizika po mendore i të siguruarit që nuk është kaktuar nga aksidenti gjatë periudës së siguruar. Sindromës së deficiencës imunitarit fituar, AIDS dhe gjëndjeve shëndetsore të lidhura me të. Gëlltitjes, thithjes apo injektimeve të vullnetshme të substancave farmaceutike, kimike apo drogave pa autorizim nga mjeku. Pjesmarjes e të siguruarit në zënga dhe grindje, përfshirjes ose tentatives e kryurjes nga ana e të siguruarit, në aktivitetet paliqshme kriminale apo keqëbërse. Përdorimit të lëndve eksplozive dhe korodive, përveç rasteve kur është në përmushje të detyres profesionale. Aksidenteve të ndodhura të këpunojsi si pasoj e mos batimit të regulave të sigurimit teknik. Sindromës së deficiencës imunitare të fituar, ajtës dhe gjëndjeve shëndetsore të lidhura me të. Gëltitjes, thithjes, apo injektimeve të vullnetshme të substancave farmaceutike, kimike apo drogave pa autorizim nga mjeku. Pjesmarje së të siguruarit në zënga dhe grindje përfshirjes ose tentativës së kryerjes nga anët të siguruarit në aktivitetet paliqshme, kriminale apo keqbërse. Shtatë zani apo lindje normale apo emergjente, pavarësish nëse i siguruari ka patur apo jo, djeni për paramarjes në sigurim veprimtari profesionale sportive, gara apo stërvitore, të cilat nuk janë deklaruar si profesione. Se mundje të zhdoloj që ndodhin vetëm për shkaqet të brëndshme të cilat shkaktojnë paftësit për kokshme, të përershme, apo vdekjen si dhe shpenzimet mjekësore.